Enët e porcelanit jo vetëm që janë të bukura për të shërbyer miqve dhe për t'i gostitur ata, por mund të shërbejnë edhe si punime dekorative për shtëpinë. Një punim i tillë si ky filxhan që kam unë është i personalizuar, por e veçanta është sepse është krijuar në mënyrë artizanale nga Vitiola Stefani, e cila në përditshmërinë e saj i përkushtohet me shumë dedikim dhe shumë krijimtari në fakt këtyre punimeve në porcelan. Përshëndetje Vitiola. Përshëndetje. Vitiola në fakt formimin e saj profesional në artin figurativ e pasqyron më së miri jo vetëm në telajo, por edhe në materiale si porcelani. Pse ke zgjedhur porcelanin? Në fakt më zgjodhi, nuk e zgjodha, sepse ishte një themi një dashuri me shikim të parë. Historikisht, sa herë shikoja enët e porcelanit, më tërhiqnin, më pëlqenin. Më pëlqenin format, më pëlqente bardhësia, edhe tek ngjyrat, po kryesisht bardhësia e porcelanit më tërhiqte shumë. Gjithmonë më ka tërhequr anët dekoruese të enëve të porcelanit, kur shikoja në udhëtimet që bëja, domethënë enë të personalizuara, enë të pikturuara, diçka ndryshe nga e përditshmja që jemi mësuar të shikojmë. Dhe kështu filloi dhe puna ime me porcelanin, domethënë për të krijuar diçka më ndryshe, për të sjellë diçka të jollës tek një enë që unë e pëlqeja, domethënë e dashuroja atë bardhësinë e porcelanit. Ajo që vjen të re tek punimet e Vitiolës janë po themi tematika që kryesisht përveç atyre po themi të menduara për të rriturit, një pjesë dominuese e krijimtarisë së saj i dedikohet fëmijëve, pra botës së fëmijëve. Janë vërtet shumë të bukura dhe e veçanta që ndron sepse këto që shohim, këto figura në përgjithësi, nuk janë të stampuara siç jemi mësuar të shohim random. Por janë të vizatuara, domethënë të pikturuara me dorë të lirë. Po. Çfarë do të na tregosh sot për në shtëpinë tonë, Vitiola? Atëherë, unë kryesisht faleminderit që e përmende domethënë faktin që janë të pikturuara me dorë, sepse sot teknologjia është rritur në mënyrë masive dhe asgjë më nuk ka ngelur domethënë për të parë atë emocionin që mund të kalojë një artist tek vepra e vet. Dhe tek këto punime që mund të jenë shumë modeste, mund të jenë shumë të thjeshta, por qëndron ajo ana artistike që një të themi piktore, ka zgjedhur ta përcjelli në një material ose në një enë të vogël. Domethënë është diçka shumë e veçantë, shumë delikate, shumë e mirë menduar për t'ia kaluar, për t'ia përcjell personit tjetër. Unë sot personalisht kam zgjedhur domethënë për shtëpinë tonë për të dalë pak nga ajo klisheja domethënë që në shtëpinë tonë, do bëjmë një shtëpi e të gjitha, kam sjell dy moderatorët e emisionit, por gjithmonë të sjell si fëmijë. Tani më janë vizatuar në enën e porcelanit, është bërë procesi i parë, është bërë fshirja e pjesës së porcelanit me alkol për të evituar yndyrnat e dorës, është bërë vizatimi dhe tani ngelemi te faza e bojës. Mirë, unë jam shumë e magjepsur, domethënë nga mënyra se si ti ke pasqyruar. Pra, duhet t'i tregoj pak. Këtu kemi Florin dhe Stelën? Po. Siç nuk i kemi parë asnjëherë. Nuk e lozur, ndryshe. Nuk e lozur, domethënë jemi kthyer pak prapa në kohë, si thuash, dhe pasqyruar fëmijërinë e tyre në një farë mënyrë. Unë realisht kam bërë një kërkim fare të vogël, domethënë në Instagram, duke i parë të dy personazhet dhe ajo çfarë më ngacmoi tek ata, domethënë unë mundova ta sillja në porcelan, gjithmonë në variantin e fëmijëve. Shumë e bukur. Unë mezi presi domethënë të shoh edhe përfundimin, prandaj po e vendosim këtu. Dhe më the që e ke vizatuar paraprakisht me çfarë përdor për këtë lloj materiali? Atëherë porcelani mund t'i pranoj të gjitha, mund të pranoj dhe stilolapsin, mund të pranoj dhe lapsin, domethënë nuk është aty problemi. Por kur ti kalon në boj, nëse ke përdorur materialin e lapsit ose të stilolapsit, ajo nuk shkrihet tek boja dhe ngelet domethënë si plumb, ngelet në formën e njollës, ndërsa lapsi i porcelanit, enka zëmën për të vizatuar, bën të mundur që në momentin që unë do t'i kaloj bojën, ai nuk e dëmton, domethënë dhe vizatimi ngelet i pastër siç na nevojitet ne. E qartë. Cila është faza tjetër njëherë që kemi vizatuar, kemi skicuar, si thuash? Faza tjetër është hedhja e bojës.
Dhe fillojmë me edhjen e portretit të anës së misht, pastaj kalojmë tek veshje, tek detajet më të vogla. Për mua personalisht nuk është puna më e mirë, më e madhe hedhja e bojës masive, sesa janë detajet. Gjithmonë unë tek detajet jam shumë e kujdesshme, domethënë sepse për mua çdo detaj bën një diferencë shumë të madhe. Shumë e vërtet. Mirë, do të nisim nga puna? Po, me shumë kënaqësi. Vitjoria, përse ke zgjedhur të krijosh figura, po themi, për fëmijë? Përse dominon bota e fëmijëve në punimet e tua? Është sipas kërkesës, ka më shumë kërkesa, apo është thjesht vjen nga, po themi, nga bota jote shpirtërore? Atëre, unë prirem më shumë të bëj atë çfarë më pëlqen më shumë. Nuk pëlqej që të bëj çfarë pëlqejnë të tjerë, po dua të bëj atë çfarë unë ndihem dhe bëj më mirë. Unë kam kaluar një periudhë fëmirie shumë të bukur. Jam rritur me prindër që gjithmonë më kanë trajtuar si më të voglën e shtëpisë, por mbi të gjitha darkat për mua kanë qenë atë, domethënë që i mbaj mend sot ku babi më tregonte, futeshim poshtë organe dhe na ishte një herë, ishte këtu, bërë atje, erdhi dhe ti me atë botën tënde fëminore rritesh edhe e shikoj si magji, domethënë që çfarë po thotë, dhe fantazia bënte të vetën. Vazhdojmë edhe sot, nuk është se kemi ndryshuar, të shpeshherë më thonë që je akoma, domethënë më e vogla, është ajo sindroma e Peter Panit. E famsh, nga që ka ngelur akoma. Dhe prirem të jem akoma në botën e fëmijëve. Tani, rrethuar dhe me fëmijë të vogël në shtëpi vetë, jam akoma më shumë bashkëpunëtore bashkë me vajzën, dhe më pëlqejnë jashtëzakonisht shumë ajo botë. Për postë që dhe mamat dhe dhuratat më tipike janë të fëmijëve. Për një pagëzim, për një ditëlindje, për çdo lloj gjë, domethënë, din si ti kënaqen dhe janë vërtet shumë të pëlqyera. Kërkesat përgjithsisht janë, po themi, tipike, domethënë që kërkohen personazhe apo merr një model të gatshëm nga vetë njerëzit që i bëjnë këto kërkesa, apo ta lënë ty në dorë dhe e zhvillon ti si mendon më mirë. Po, kam qenë me fat nga kjo anë, të them të drejtën, sepse kryesisht më lëm dorë të lirë. Do me thënë, kanë besim tek puna që bëjë, do me thënë. Por edhe kur janë të fokusuar në një detaj të caktuar, për shumë si që janë tek fëmijët, bijem dhe akord para prakish duke thënë që personit që do t'i bëjë, qoftë edhe një rritur, jo me domosdoshmëri fëmi, para pëlqejnë këtë, do me thënë, se si mund të shikohen si kanë qënë fëmi. Do me thënë, se si mund të shikoj dikush tjetër me botën e fëmijës. Dhe janë direkt japin, shikoj se është kokëfort, është çapkëne, është, do me thënë, japin ato detajt që ty mund të të ngacmojnë imaginat për të bërë sa më afër realitetit të fëmijës. Ndërko, bojrat që ti përdor ka nevoj më pas, dhe më në si proces për të kaluar në fazë pjekjeje, përgjithsisht materialet e porcelanit e kërkojnë këtë gjë. Atëre, bojrat janë të shumë lojshme, aktualisht me bojrat që po punojmë tani, këto mund edhe të piqen, por janë edhe bojrat të ftohta, që do të thotë, në momentin që unë do të mbaroj punimin, këto nuk kanë më nevoj për pjekje, pasi do tjetë një pjatancë dekoruse, nuk do tjetë për shërbim për të serviru, kështu që nuk do ketë problem. Ka bojra pastaj që i punojnë jo me ujë, por janë me shkrirje me pigment vaj, të cilat më kanë tjetër proces punimi, kërkojnë më shumë kohë. Në këtë lloj mënyre, domethënë, është domethënë kalojnë nga 8 orë deri në 12 orë pjekje, domethënë që duan procesin më të avash. Ato lloj punimesh përdoren edhe për servirje? Po, ato lloj punimesh kryesisht përdoren për servirje, sepse domethënë gradacioni i pjekjes është shumë herë më i lartë.
kërkojnë domethënë shkrirjen e ngjyrës nën atë të porcelanit, domethënë që bën të mundur. Kështu që domethënë është tjetër teknik. A janë rezistente këto bojra, domethënë në kohë flas? Po, them se janë, pasi domethënë dhe markat që punojmë sot domethënë janë ndër më të mirat, kështu që domethënë kanë garancinë në jetesë, domethënë boja nuk i ikën, nuk zbehet nga momenti që si për shembull pjatanca që kemi aty afër, nga momenti që është punuar nuk zbehet më, domethënë ato sa ngelen po ato ngjyra. Kjo edhe mbas 2-3 vjetësh ta shikosh, domethënë është me të njëjtën, ruan të njëjtën, ruan të njëjtën tonalitete, po. Cilat janë vështirësitë e këtyre krijimeve në porcelan, ndryshe nga tilajo, po themi? Atëherë vështirësia që kanë këto bëra në ndryshim me bojrat e tjera, do të thonë dhe me vetë bojrat e porcelanit, të paktën ato që po punojmë sot, kanë një proces më të shpejtë të punimit. Nuk të japin dorë shumë tek tharja. Thahen shpejt dhe si pasoj ti domun nuk e shumë kohë për t'i rënë një herë nëse ke bërë një gabim, sepse në momentin që ajo është mpiksur në porcelan, pastaj rudhoset dhe ajo do të prish gjithë vizatimin ose gjithë punën që ke bërë. I bie domun që ta fshish, ta lash, ta rinisësh nga e para përsëri. Mirë, meqense më përmendë fshirjen, larjen, është mundësia domethënë për të korrigjuar në këtë mënyrë, mund ta fshish, mund të në qofë se, dhe më thënë, bëjmë gabimi është i voglë, dhe më në kryesisht këtu gabimet luajnë dhe më në pak, nuk bëhet shumë. Pas trohet dhe mund të rekuperojmë vizatimin. Por gjithmonë në momentin që jemi shpejt, në qofë se ka kaluar një proces pak sarje më të madhë, me thëmë nuk mund të rikthehesh, shpesher në fillimet më ka ndohë dhe më në që e bëja gabimin dhe prishësh për diçka dhe nuk mundesh dhe më të Italia ashtu në atë lloj gjendje. I kam prishur të gjitha, edhe pse punimi mund të ketë qenë shumë herë më i mirë, domun e kam prishur, e kam fshirë të gjitha dhe është rinisur edhe një herë nga e para. Sa kohë të han një punim i tillë me bojrat e ftohtë? Po, vështirësia në fillim fare është tek gjetja e imazhit që do punohet. Se aty është domethënë çfarë do përcjellësh më shumë. Domethënë në momentin që ti e ke vendosur se tani më çfarë do krijosh aty, është ikën pjesa më e madhe. Pastaj tek pjesa e bojës, një 2 orarësh, 3 orarësh varet edhe nga frymëzimi që mund të kem unë për shkakun, sepse ka raste që nuk më punohet, edhe jam totalisht au, do më dhe nuk e prek fare punën me dorë, do më dhe më ka ndotur që edhe i mbas 6 orësh, i vija vërdal dhe nuk nxija asë një gjënë në dritë, kur i thonë. Kështu që do më në kryesisht, një 3 orarësh, 4 orarësh, të mirë e do si punim. Mirë, kemi përfunduar me pjesën e portretit. Po. Tani do të vazhdojmë me pjesën e veshjeve, të rrobat. Vitjore, ajo që unë vëre në punimet e tua, kryesisht përdor sfondin e bardhë, do me thënë e lëtë të pastër sfondin, dhe punon kryesisht të vizatimi, apo jo? Po, do me thënë më pëlqen kjo bardhësia e porcelani, do me thënë që është rrethuar. Nuk më pëlqen ta ngarkoj. Ta në ka raste që edhe punohet, edhe mbushet e gjitha, do më thënë në detaj. Si në rastin konkret? Po, në rastin konkret, që është mbajtur më shumë në formën e pikturës, po e pikturuar në porcelan. Kurse të këto elemente që jam për fëmi, do më thënë, preferoj unë personalisht, ti mbajtë të bardha, do më thënë, nëse është pjatanca blu e lë, bojshel, njëse unë kërësosh punoj të ke bardha, po më pëlqen të mbaj të bardha, më pëlqen bardhësia. Në larmin e punimeve tua, unë shikoj që përdor edhe qiririn. Po.
Tani, disa prej tyre i kemi këtu, në disa figura. Po me qiriri, si funksionon? Si tani, realizon këto? Kur i futesh kësaj pune, do me thonë, kërkon të gjithkohës të jesh në eksplorime sipër. Ka ardhur krejt rastësisht nga dëshira për të eksploruar sa më shumë dhe për të mësuar sa më shumë. Plus, gjithmonë drejtohemi tek fëmijët, do të thonë që janë shumë elemente të bukura kur janë për ditëlindje apo për pagëzime. Aktualisht tek qiriri puna është akoma më e thjeshtë, do të thonë sepse është të themi dekuipazh, që merret materiali i letrës, është letër shumë e hollë, shumë delikate, që kërkon shumë delikatesë dhe në printim, do kërkon një printim shumë cilësor. Mbaron domthonë pasi kemi zgjedhur imazhin, e kemi punuar, zakonisht punohet në mos me imazhe të gatshme, me imazhe që mund të punojnë në programe të caktuara siç është Photoshop apo Illustrator. Nxirret imazhi, printohet dhe pastaj punohet me ajër ngrohës në tek qiriri, me ajër ngrohës domthonë që lë gradacionin e dur që boja e letrës të shkrijë tek qiriri, por mos ta dëmtojmë qiririn sepse kanë bërë provë që i kanë bërë dhe me tharse, por shkrihet qiriri, pastaj të ngelri i deformuar. Kjo është ndryshimi, do më thënë. Është diçka shumë argëtuese, do më të argëton njerëz zakonisht shumë. Po, shumë e rëndësishme. Mirë, këtu nuk të jep mundësin, do më thënë, që ti të përdorësh bërë dhe të... Jo, i përdor. Do më në ka raste kur mbasi kam mbaruar pjesën e qiririt, siç mund të jetë tek pjesa këtu. Do më thënë, dhe nëse dua, po, nëse dua për shembull që pemën ta bëj sa më të gjallë, do më thënë, i kaloj lart pastaj pjesën e borave që është apo sa fat dhe për atë të qiririt që është i ndyrshëm, dhjami i qiririt. Ndërkohë para nesh ne kemi edhe telajot të realizuara po nga ty. Në telajo, në fakt, shohim një stil tjetër, një gjuhë tjetër komunikimi, si të thuash. Tek telajo të pas, piktura, dhe më në ecën paralel të themi me punimet që unë bëjë, dhe më në asë një moment unë nuk indaj njërë nga tjetra. Me se në rrasë se sot nuk do punoj më me porcelanin, vi në studio, vazhdoj punoj një telajo tjetër, përshumë si të shajo, që domthon emocionin tim un kërkoj ta hedh diku, domthon gjithmonë pra, te lajo domthon mbeten gjithsesi pjesë e po e pandar absolutisht domthon mund të themi që porcelani me të lajnë garojnë aty, domthon kush mund të më marrë më shumë kohë. Tek pjesa e porcelanit pastaj hyn edhe pjesa e kërkesave, domthon ajo çfarë ti do të jesh korrekte me personin tjetër. Kurse tek te lajo jam e lirë të bëj atë çfarë unë dua dhe si e ndjej. Aktualisht sot që flasim un kam një cikël në duar, që është cikli kuajve. Figura e kalit është një ndër figurat më fisnike të paktën për mua dhe më pëlqen ta punoj. Do më thënë, cikli shtrihet dhe në porcelan dhe në telajo. Është shumë interesant. E kam tek të dyja. Po. Ndërkohë me telajot, si funksionon? Do më merr porosi edhe për telajo apo? Jo, njësoj, do me thënë si me porcelani dhe telajo është me porosi. Kryesisht punoj me arkitekt, të cilët zgjedhin, do me thënë, në ambientet që kam për ta reduar, por, thash, në fillim, do me thënë që unë nuk prirem të jem e udhëzuar që më duhet të bëj këtë. Kur më kërkom diçka, për shembull në telajo, si themi, ngurtësohem, sepse tani duhet të përshtatem tek personi tjetër. Në momentin që unë bëj atë çfarë më pëlqen më shumë, jam më e lirshme në punim. Kur bisedoj dhe me arkitektët, them, po të të nis punimet që kam dhe shiko ti përshtasësh, do të thënë jo anasjellës. Thank you.
gjëra duke pasur parasysh që punimet që ti realizon janë të dedikuar për fëmijët. Bëra që përdor janë bojra toksike, nuk janë, do të thonë. Jo, vetëm në momentin që ishte këtu, unë përzierjen e bëj me ujë. Dhe realisht prirje në mund të jenë bojra ujë. Në momentin e pjekjes ato shkrihen, por edhe në rast se ndodh për shembull që mund të jetë një gërvishje apo që mund të fshihet pak më, nuk janë toksike, nuk janë të dëmshme. Po, këta e kanë. Kjo është shumë e rëndësishme për fjalë për fëmijët. Absolutisht. Po për sa i përket mënyrës së ruajtjes së këtyre enëve. Domethënë pastrimi, të gjitha si funksionon, si mund t'i ruajmë domethënë pa prishur gjë, si thua. Tash ti këto vetë nga domethënë nga natyra të themi janë të si, vepra arti të vogla, të cilat un kam kënaqësi që t'i ndaj me publikun apo me personat që i preferojnë. Kërkojnë një kujdes të themi pak më të veçantë, sidomos në larje, nuk kërkojnë fërkimin e fortë. Tani unë besoj se ndonjë nga ne i lan pjatat me shumë forcë, por që nuk besoj se do të thon prishën. Kan kaluar dhe testin në lavastovilje, do të thon që kanë atë gradacionin më të fortë. Pra mund të flajën si çdo enë tjetër, si thua. Po, mund të përdoren si çdo enë tjetër. Mua më ka ndodhur realisht do të thon që i kanë marr, i kanë porositur për enë kuzhinë dhe pastaj i mbajnë si enë dekoruese, do të thon. Filxhanët okay, përdoren më shumë, por edhe pjatanca do të thon që i marrin për servirje, pastaj preferojnë ti mbajnë si janë dekoruese. Mirë, kemi kaluar në fazën e konturimit, do thosha? Po, të themi jemi në fazën finale, tani mbarojmë konturimin edhe bëjmë thjesht pjesën e së fundit, do më thënë që është diçka më e mbajtur më thjesht, do më për mos të hequr vëmendje nga figura kryesore që janë dy fëmijë, po, dy personajet kryesore tani. E qartë. Njëherë që kemi mbaruar me ngjyrimin dhe me gjithë punën, në fakt, më pas duhet ta lëm të pushoj, si funksionon? Sa kohë duhet, domethënë që ti? Po. Atëherë përfunduar. Minimalisht lihet 4 orë në tharje. Po. Domethënë që bërat mos kenë më, domethënë nëse i prek mos të lënë gjurmët e gishtrimve. Kështu që domethënë një 4 orash, mbars përfundimin domethënë e kërkon qetësi absolute. Besoj që fëmijët me këto lloj enësh duhet janë shumë të duhet i pëlqejnë shumë apo jo. Nuk e di cili është më thon gjithmonë. Po, gjithmonë më thon ndonjë që faleminderit se janë shumë të kënaqur, shumë të lumtur, domethënë kur e marrin në dorë. Por edhe kur shikoj për shembull vajzën time që i shikon punimet, kjo është e imja, edhe kjo e imja, edhe kjo e imja, domethënë i zgjidh të gjitha sepse i pëlqejnë vërtet shumë. Kemi përfunduar? Them se po. E shikojmë. Tyra është vërtet shumë e bukur. Shikoni. Të lumshin duart, unë të falenderoj shumë që vendose të ndash me ne pikërisht një pjesë të punës tënde, duke edhe ne ilustruar me dedikimin po, për katës. Po, po. Dhe të përgëzoj shumë për punën që bën dhe të uroj shumë suksese në vazhdimsi. Shumë faleminderit juve që ishit në shtëpinë time dhe në studion time. Faleminderit jone.